Për mendimin tim, unë kam ngritur nuk është në nivelin e dur. Vet federata ka për detyrë. Ne kemi për detyrë që kur bëhen në aktivitetet të lëra olimpike, lërat europiane, kemi për detyrë për t'i thënë vadës ton që kemi një delegacion dhe duhet të vi t'i bëj kontrol. Sportistëve tanë që mos na i kapi bota për para nesë. Sepse, për doping. Dopingu është një çështje e komplikuar që do të thotë kjo agjensi duhet bëj disa seminare që do të thotë ka një listë të të gjithë ilaçeve që quhen doping. Por lista updatohet çdo vit. Që do të thotë në rast se ti ke një dhimbje mesi dhe merr një Voltaren. Dhe nuk e deklaron përpara garës që un kam pas një dhimbje mesi dhe kam marr doping, ty të quhet doping dhe Voltareni dhe një aspirin. Pra, ka disa regula strikte që këto duhet që trajnerët kryesisht, federata dhe sportistët duhet të ndërgjegjësohen që çdo gjë që marrin, çdo lloj ushqimi që marrin duhet të jenë në praninë të mjekut dhe të dinë çfarë han, çfarë pin. Kjo nuk ndodh, prandaj jemi para fakteve që Federata e Peshngritjes u bë i dyti rast edhe pa. Vanjeli Veli para një viti që rezultoi pozitiv. Doli kampion edhe rezultoi pozitiv. Tani dhe Dugodeli, po, mirë dakord e Vanjeli Veli se pretendonte dhe doli kampion e Europës. Po Godelli që ishte i fundit, për çfarë duhet ta merrte dopingun? Pra mund të jetë një keqkuptim, mendoni të informacionit që është marrë përpara nga ai. Unë kam marrë informacionin nëpërmjet mediave, sepse federata dhe presidenti federatës dhe gjithë drejtuesit për momentin janë në Moldavi, se po bëhet një kampionat europian i U15-s dhe nuk kam pasur kontakte të di se ç'bëhet. Kam marrë informacion nga ministria, edhe kam njoftuar agjencinë dhe më ka thënë që ka dalë me doping. Se pritet edhe një test i dytë apo jo? Dua që të kuptoj edhe diçka tjetër. Kjo agjenci është një agjenci e cila është e pavarur, është një agjenci që vazhdon me standardet ITA, pra një standardet ndërkombëtare të testit të antidopingut? Shikoj, gjithë bota agjencitë e antidopingut i ka të pavarura. Dhe Kina komuniste në thonjza e ka agjensin të pavarur. Këtu ke ne, agjensia deri para disa vitesh ka qenë e varur nga Ministria Arsimit, Rinis dhe Sportit. Që zvonçministri asaj kohë ishte kryetari agjensis. Edhe përdorte si pushk. Kush është ky sportisti? Ky është i majtë, çoj çik dopingun. Po ky tjetër, ky është i djathtë. Ka qenë një çmenduri.